është një nga bashkitë më të varfra në vend. Në tregun e vetëm të Kuksit, blerësit janë të pakët. Hynë rallë për të blerë fruta e perime, dhe pse çmimet janë të lira. Ku ka shikje, më s'ka shikje, ka një njerëz më. Ku shkon me anë deknita? S'ka, gjallë ka një, ku shkon i gjallë ik? Do, shumë, s'ke. S'ka kush me blerë, nuk ka punë se, s'ka njerëz. Kena shkarku gjithë këtë mallë, 5.000 lek ka bo mallë. Kërë ka dreka, nësë nga bo 200.000 lek gjira, dhe e të shikë. Edhe është një minus i mallë. Me arë në orën 2.000 pa këtu, me fjallë mushën gjithë koshas. Çmimet e kena shumë dirë. Qërë një çmimet? Sa në Tiranë, sa në Kuks. Ne e marim Tiranë, e bim Kuks, ma lirë. Një tjetër problem për Shqitësit është dhe tregu ku punojnë. Prej vitit 2007, këtu nuk është bërë asnjë investim. Kushte s'ka e në mësu në këto temperatura ne. Në borën, shi, në beshën, për jashtë. Të bëjnë dreka dhe ditë mëllë, e përpryshet vetë nuk ka. Jo ngrica, jo ftohti, jo dielli. Përsa përveç magazinave, se të magazinat me fjalë paka shumë i plëcen standartet, pjesa tjetër janë thuje se jashtë papërshtatshme. Pjesa tjetër. Pse se këtu janë në ambjente shumë papërshtatshme. Janë plurë, janë shi. Bashkia e Kuksit thotë se nuk ka fonde për të investuar në këtë treg. Deri në gjetjen e tyre, tregtarët duhet të shesin produktet e tyre pa kushte higjienosanitare. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.